Aksi Elbasan-Peqin është një ndër akset e zeza në qarkun e Elbasanit përsa i përket sigurisë rrugore. Kryqëzimi në dalje të qytetit të Peqinit konsiderohet si një nga pikat më të rrezikshme, edhe pse në hyrje të saj ka një tabelë e cila urdhëron drejtuesit e mjeteve të ndalojnë. Çik bon shumë. Bon shumë se do të dikalim me papse po vit Europë. Po vit Europë për ditë ja ke. Varr. 100 aksidente, 200, nuk në bro. Ka përpërdim për bikalim vetëm. Mos trapoj në nënkalim ose në bikalim duhet, se të është zonë përbëllu në shumë. Pavarësisht kësaj, kryqëzimi Peqin Gjocaj ka shënuar një numër të lartë aksidentesh, ku më i fundit ndodhi vetëm disa ditë më parë. Tu s'ka, ja, o stop më tonë, e këtë e stop është. Po janë edhe njëzit për nërgjeshën faktikisht, nuk është tu, sepse e ka rrugën e vetë. Edhe, është i gjërë, është i kjo, nuk zbatojnë, se tisa i këne jetu, shifë, shifë. A je ka tabele me 20 e tu. Situata më e rrezikshme paraqitet natën dhe gjatë ditëve me shi ku fushpamja është e vështirë për t'u identifikuar. Pavarësisht kësaj situate dhe humbjeve në jetë, autoritetet nuk kanë marrë asnjë masë.